Popull, i thua të them Shqipëria bëhet, o si bëhet. Me zhurmë dhe premtime lapaj. Revolucioni ka ardhur, 7 e 7, baras 313. O Basha, fli or burrë, se sa kemi ngënë edhe ty. Unë të fle, tani që fitorja po m'buzëqesh, s'ka me gjumë. O, s'do të ketë fitore për ty, tradhtar. Fitorja do t'i buzëqesh vetëm lapajt. Po më dëgjoj mua. Lapaj më gënjen mendja, bashkë me ty, i Adriatik bëu Euroatlantik. Ik o Basha, merru me Ramën që gënjen, Berisha është burrë që e mban llafin. Bravo lapaj, ti bëhesh, tani rolin e ke ti. Do rris pagat, do ul çmimet, do e bëj Shqipërinë lule o lule. Shkëlqyeshëm, dhe kur të të pyesin se si t'i rrisësh pagat, do të thuash do ja marrim hajdutëve. E di atë. Nëse dikush thotë që ti punon për mua, do të thuash jam i ri, jam i popullit, jo i politikës. Ashtu jam. Ti je një talent natyral djalosh, gënjen dhe i beson edhe vetë ato. Bravo! Shqipëria bëhet atëherë. Atë e shohim më vonë, por tani përgatitu se po vjen ora e shfaqjes.